Moment i ri në lëvizjen sindikale në Maqedoni. Gjykata Supreme ka vendosur që Darko Dimovski të jetë lider i ri i sindikatës në Maqedoni. Supremia ka sjell vendim që të miratohet ankesa e sindikatave të përjashtuara nga USM-ja dhe i dha urdhër gjykatës administrative për të vepruar në interes të këtyre sindikatave. Këtë e tha avokati Zvonko Davidovic, i cili deklaroi që tani duhet të zbatohet vendimi i Ministrisë për Punë dhe Politikë Sociale, me të cilën Darko Dimovski duhet të regjistrohet si kryetari i Unionit të Sindikatave të Maqedonisë. Kjo për sindikata do të thotë që duhet të zbatohet vendimi i Ministrisë për Punë dhe Politikë Sociale dhe Darko Dimovski të regjistrohet si kryetari i Unionit të Sindikatave. Pse është kjo me rëndësi? Në kohën e fundit USM-ja po shkatërrohet. Reagimi ekspres i Zhivko Mitrevskit. Vendimi i Gjykatës Supreme paraqet vargi veprave penale të cilat janë në prokurori, thot kryetari i USM-s. Sipas Mitrevskit, me dokumente të falsifikuara dhe me prezantim të rrejshëm, është dorëzuar ankesa deri tek institucione gjyqësore. Zhivko Mitrevski është i qëndrimit se ai është kryetar legjitim i USM-s. Të vërtetohet para se gjithash a janë legjitim dhe si është paraqitur plotësimi i kallëzimit penal. Ato veprime dhe vendime bazohen në dokumente jo legjitime dhe përdorimi i falsifikimeve. Vula të cilat dikush i ka përdorur jashtë ligjit, duke u paraqitur rrejshëm veten si përfaqësues i autorizuar i USM-s, duke dorëzuar ankesë deri tek Gjykata Supreme, me të cilën kërkohet, imagjinoni, të fshihet kryetari i USM-s nga regjistri qendror. Një periudhë të gjatë në USM mbizotronte ndarja mes degës së liderëve të sindikatave dhe asaj të kryetarit Zhivko Mitrevski. Kulmi është arritur kur 5 sindikatat praktikisht u përjashtuan nga ndërtesa e USM-s. Si arsye për këtë, sipas sindikalistëve janë paraqitja e tyre publike në të cilat zbardhet puna e paligjshme njeriu të parë të sindikatës. Në seancën e këshillit të USM-s e cila u mbajt në fund të vitit të kaluar, në të cilën morën pjesë 50 anëtar, të cilët njerëzve votuan Darko Dimovskin për kryetar të ri të USM-s. Me këtë paraprakisht mbaron sundimi i Mitrevskit, gjë që sot e konfirmoi edhe Gjykata Supreme.